Në kuadër të zbatimit të projektit Katastrofat nuk njohin kufi, u zhvillua trajnimi ndërkombëtar katërditor i ndjekur nga një ushtrim në terren me temë mbrojtje dhe shpëtim në situata përmbytje. Kryetrajneri Milan Radović tha se dy shtetet, Shqipëria dhe Malizi, duhet të ndajnë përgjegjësitë për menaxhimin e liçenit të Shkodrës. Unë kam thënë shpesh duke qenë se liçeni i Shkodrës është pjesë e juaja dhe mali të zi, ne ndajmë edhe bukuritë natyrore dhe rreziqet që paraqiten nga mungesa e mirë menaxhimit të tij. Jam i kënaqur që ka strukturë të gatshme për sa i përket këtyre situatave të krijuara nga përmbytjet. Tashmë këta afektiv zjarfikës kanë aftësi të duhura të shpëtojnë jetë njerëzish, siç janë rastet e evakuimit të popullatës. Gjatë këtyre ditëve jemi munduar të përmbahemi agjendës së trajnimit për të rritur aftësitë e këtyre efektiveve në rastet e fatkeqësive natyrore. Zadovoljstvo mi je što sam vidio da sa obje strane. Kryetrajneri Radović tha se tashmë 33 efektivët pjesëmarrës në këtë projekt mes dy vendeve janë të gatshëm të marrin pjesë në operacionet e evakuimit në rastet e fatkeqësive natyrore. Shpresoj që të kemi rritur nivelin e njohurive të ekipeve pjesëmarrëse, pasi në situata e tjera të përmbytjeve do të kemi një grup të aftë për të përballuar vështirësitë në terren dhe se teknikat e mësuara gjatë trajnimit do të japin rezultatin e vet. Në përfundim të trajnimit, pjesëmarrësit në mënyrë demonstrative zbatuan në praktik njohuritë e përfituara gjatë këtyre ditëve dhe u pajisën me certifikat pjesëmarrje.